Një sulmë raketore rus ka vrarë 11 persona dhe ka plagosur 22 të tjerë në qytetin verior të Ukrainës, Chernihiv. Raketa dëmtua ndërtesa dhe infrastrukturën. Kreu i spitalit rajonal të Chernihiv bëri ditur se të paktën 18 persona të plagosur në sulm janë dërguar në spitalet të tjera të rajonit për shkak të plagëve të marra. Videot në media sociale tregojnë flak dhe tym të zi që ngrihej mbi qytetin historik që shtrihet rreth 150 km nga kryeqyteti Kiev. Frika mund të rritet se disa persona janë ende në rrënoja. Pas sulmit, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky sërish bëri thirrje për ndihmë. Kjo nuk do të kishte ndodhur nëse Ukraina do të kishte marrë një numër të mjaftueshëm të sistemeve të mbrojtjes ajrore dhe nëse vendosmëria e botës për t'u kundërvënë terrorit rus do të kishte qenë mjaftueshme, u shpreh Zelensky. Në një intervistë, Zelensky deklaroi se mungesa e raketave të mbrojtjes ajrore e pengoi Ukrainën, do pengonte një sulm raketor rus javën e kaluar që shkatroi termocentralin më të madh në rajonin rreth qytetit Kiev. Së pari unë besoj se ky është një sinjal për të gjithë liderët e botës. Sigurisht Franca, Jordania, Britania e Madhe, SBA-t janë përgjigjur dhe kanë mbështetur mbrojtjen e Izraelit, por shumë gjëra që sinqerisht i mungojnë Ukrainës. Na kanë mbaruar të gjitha raketat që mbronin termocentralin. I shkatruar në një sulm të 11 marsi termocentrali Tripliska ishte impianti më i madh energjetik pranë Kievit dhe u ndërtua për të plotësuar nevojat para luftës së qytetit më të madh të Ukrainës. Stacionet e tjera kanë mbushur bushllokun për momentin, por banorëve u është kërkuar të kursejnë energjinë. Zelensky foli gjithashtu edhe për vendet e NATO-s që mbrojnë Izraelin, i cili nuk është pjesë e aleancës ushtarake, dhe se kjo mund të shihet si një mësim për këdo në çdo kontinent, që thotë se duhet të ndihmojnë Ukrainën me shumë kujdes që të mos angazhojnë vendet e NATO-s në luftë.